Në Sydney në largët, një grup studiuesish dhe psikologësh vendosën të gjenin prova dhe të dhëna të cilat do t'u jepnin një rezultat të vlefshëm dhe përgjigje për pyetjen, cili brez ka shëndetin mendor më të keq të të gjitha kohrave. Përfundimi është i thjeshtë dhe do të analizojmë poshtë. Sipas Akademisë Kombëtare të Shkencave, njerëzit e lindur në vitet 1990 kanë shëndetin mendor më të keq të çdo brezi. Gjëja më e keqe është se rezultatet tregojnë se shëndeti mendor ndikohet negativisht si tek brezat e rinj, ashtu dhe tek të moshuarit. Pjesa më e madhe e vëmendjes deri më sot është përqendruar në rënien e shëndetit mendor të fëmijëve dhe adoleshentëve të moshës shkollore, ku ne presim që shëndeti i tyre mendor të përmirësohet përfundimisht, ndërsa hyjnë në moshën madhore. Por ky studim tregon se ky model po ndryshon dhe se nuk duhet të shqetësohemi vetëm për fëmijët, tha autori kryesor i studimit në një deklaratë.